Sukseset vinë duke punuar shumë, kështu është shprehur ministri i Arsimit Lindita Nikolla nga ceremonia organizuar me maturantët e ekselencës në qytetin Elbasanit. Nisur nga të qenit një mësuese matematike, aktualisht ministri i Arsimit Nikolla u shpreh se profesioni mësuesit bëhet fisnik vetëm duke mësuar. Na keni bërë ndjehemi të lumtur, keni bekuar me arritjet tuaja, jo vetëm Elbasanin, por gjithë Shqipërinë. Arritjet tuaja bëjnë të lumtur një qytet. Gjithë Shqipërinë, ndaj dhe festa juaj, gëzimi juaj, nuk mund tjetë brënda familjeve tuaja, pa jo përshënjon sot festën e gjithë të qytetit. Festimet më nëzënsit e ekselencës po këthejnë një tradit për vëndin, duko ushtrirë në të gjitha qytetet.